Policia shtetit për të bërë të detyrueshëm vaksinimin kundër koronavirusit ngresh shqetësimet e disave për të drejtat e njeriut. Mbështesit thonë se vaksinimi është interes kolektiv i shoqërisë. Sipas kritikëve, detyrimi i privon njerëzit të bëjnë zgjedhje për trupin e tyre. Përshëndetje të ndëruar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të Ekspozes, magazinës së përjavshme televizive të Radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Austria është bërë demokracia e parë perëndimore që ka marrë vendim ta vaksinojë gjithë popullatën e saj kundër koronavirusit. Detyrimi për vaksinim do të hyjë në fuqi nga një shkurti. Kancelari Alexander Schallenberg ka thënë se ata që nuk binden do të ndëshkohen, por nuk ka dhënë detaje se si. Austria e ka pak mbi 65% të popullatës plotësisht të vaksinuar dhe sikur se gati gjithë Evropa është duke thyer rekorde me të infektuar dhe viktima nga koronavirusi. Kemi vendosur që vaksinimi të bëhet i detyrueshëm në të gjithë vendin. Plani pritet të zbatohet nga një shkurti 2022. Rritja normave të vaksinimit është vetëm një rrugdalje nga ky rreth vicioz i virusit. Ne nuk duam një val të 5, një val të 6 dhe të 7. Ne volim keine 5te welle. Ne volim keine 6te-7te welle. Për të frenuar hovin koronavirusit, Austria është futur edhe në izolim të përgjithshëm. Këto masa të qeverisë kanë bërë që mijëra njerëz të dalin në rrugë për të protestuar duke thirrur jo vaksinimit dhe mjaft është mjaft. Dua lirin time. Dikush do të mendonte se ne jetojmë në demokraci, por kjo është diktatur e koronavirusit. Diktatur e koronavirusit. Si indikon koronavirusit të drejtat e njeriut? Në fakt, a i shkel detyrimi për vaksinim të drejtat dhe lirit tona? Unë kam biseduar me dy ekspertë të kësaj fushe që shpjegojnë ndërlidhjet, por fillimisht kujtojmë se çfarë janë të drejtat dhe lirit e njeriut. Deklarata Universale të drejtave të njeriut e miratuar në vitin 1948 thotë se të drejtat e njeriut janë universale. Gëzohen nga të gjithë të njerëzit, pavarësisht se kush janë apo ku jetojnë. Deklarata Universale përfshin të drejtat civile dhe politike, të tilla si e drejta për jetën, lirin, fjalën, e lirë dhe privatësinë. Lirit civile ndërkaq u referohen të drejtave që u jepen njerëzve sipas kushtetutës ose ligjit të drejtave të një vendi. Orsolja Reich nga organizata Liberty, se cila monitoron të drejtat e njeriut në të gjithë Evropën, thot për ekspozen se vaksinimi detyrueshëm kundër koronavirusit jo domosdoshmërisht i shkel të drejtat e njeriut. Mandatory vaccines may interfere with certain human. Vaksinat e detyrueshme mund të ndërhyjnë në disa të drejtat të njeriut, por këto ndërhyrje përbëjnë shkelje vetëm nëse nuk justifikohen. Tani shtrohet pyetja kur justifikohen. E po, atëherë kur ato janë të nevojshme në një shoqëri demokratike, kur bëhen mjetet të nevojshme për të arritur një qëllim legjitim. Duke qenë se shteti mund të ketë drejtë të prezantojë skemat të detyrueshme të vaksinimit, atëherë ndodh që disa liri kufizohen dhe kjo është një gjë e justifikueshme ose mund të justifikohet në rrethana të caktuara. Matthew Liao, profesori i bioetikës në Universitetin e New Yorkut, thot se një parim i etikës është ju mund të bëni gjëra deri në atë pikë që nuk i dëmtoni njerëzit tjerë. Nëse nuk vaksinoheni, ju i vendosni në rrezik njerëzit e tjerë, thot Liao për ekspozen. While you have a right to work, ju keni të drejtë të punoni, por nuk keni të drejtë absolute, sidomos nëse i vendosni njerëzit të tjerë në rrezik. Punëdhënësit kanë përgjegjësi të mbrojnë të gjithë punëtorët. Nëse dikush nuk vaksinohet, ju mund të jeni në rrezik. Kur është në fuqi detyrimi për t'u vaksinuar, ai duhet të zbatohet nga të gjithë. Profesori Liao tërheq një paralele midis kërkesave për vaksinim dhe kufizimit të shpejtësisë në komunikacion. Ne kemi ligjet e komunikacionit. Për shembull, këtu në SBA, nëse shpejtësia është e kufizuar në 65 milje në orë, ju nuk mund të vozisni më shpejt, sepse i rrezikonin njerëzit tjerë. Kemi pastaj rripat e sigurisë dhe detyrimet të tjera, që i kufizojnë lirit tona, por për hir të mbrojtjes së të tjerëve. Si shoqëri, ne kemi pranuar këto kufizime, sepse ato na mbrojnë edhe neve. Nuk i mbrojnë vetëm të tjerët, por secilin. Dhe për këtë arsye, mendoj se të gjithë e kemi detyrë të vaksinohemi. We actually all have a duty to get vaccinated.
Vaksinimi kundër koronavirusit në botë ka nisur në dhjetor të vitit 2020, 9 muaj pasi Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur pandeminë e koronavirusit. Sipas shifrave të Universitetit Johns Hopkins në SBA, në gati një vit janë dhënë mbi 7.5 miliard vaksina. Shpërndarja e tyre nuk ka qenë e barabart në të gjithë botën, por në Evropë së paku, vaksinat janë bërë lehtë të qasshme. Përkundër kësaj, pak vende kanë arritur shkallë të lartë vaksinimit që do t'ju ofronte siguri. Ai pragu që duhet kaluar, sipas ekspertëve shëndetësor, është 85 ose 90%. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, rajoni i saj evropian, i cili përfshin 53 vende, ka humbur deri më tash mbi 1.5 milion njerëz nga koronavirusi. Në paralajmërimin e saj të fundit, OBSHE-ja ka thënë se bazuar në trendot aktual, numri i viktimave në Evropë mund të arrijë në mbi 2 milion në pranverë të vitit të ardhshëm. Sipas të dhënave nga Instituti për Metrikat dhe Vlerësimin e Shëndetit me Selina SBA, koronavirusi tani është bërë shkaku numër 1 i vdekjeve në Evropë, por edhe në Azinë Qendrore. Drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ka paralajmëruar se virusi do të vazhdojë të përhapet në mënyrë intensive para festave të fundvitit, nëse shoqëritë nuk marrin masa. Tedros ka përthirje për vaksinim. While Europe is again the epicenter of the pandemic, no country derisa Evropa është sërish epicendër e pandemisë, asnjë vend ose asnjë rajon nuk është jashtë rrezikut. Është e rëndësishme që të gjitha vendet të rrisin kapacitetet për të shmangur pasojat më të këqija të ndonjë vale të ardhshme. Duhet të përpiqemi më shumë për të përfituar nga shkenca. And we must do better at sharing the fruits of science. Hezitimi për të vaksinuar ka të bëjë kryesisht me çështjen e besimit. Kritikët thonë se vaksinat kundër koronavirusit janë zhvilluar për një kohë rekord të shkurtër, marrë parasysh që për zhvillimin e vaksinave në të kaluarën janë dashur vite e madje edhe dekada. Profesionistët shëndetësor megjithatë sigurojnë se vaksinat kundër koronavirusit janë të sigurta dhe efektive. Se sa do të jetë efektiv detyrimi për vaksinim në Austri, mbetet të shihet. Një studim i bërë në vitin 2016 nga revista Evropiane për shëndetin publik ka gjetur se detyrimi për të marrë vaksinat të caktuara mund t'i bëjë njerëzit më ngurrues ndaj vaksinave që më herët nuk do t'a kishin problem t'i merrnin. Fqinja e Austrisë, Gjermania, e cila po ashtu po përballet me një val të rënd të koronavirusit, është zotuar se nuk do t'i bëjë të detyrueshme vaksinat. Por kancelarja në largim e Gjermanisë Angela Merkel ka thënë së voni se masat aktuale kundër koronavirusit nuk janë të mjaftueshme. Nga vendet e tjera, Indonezia e ka bërë të detyrueshëm vaksinimin e të rriturve kundër koronavirusit nga muaj shkurt, ndërsa Mikronezia dhe Turkmenistani kanë ndjekur shembullin në Korrik. Në disa vende vlen politika nuk e vaksin, nuk e pun, dërsa në një pjesë të Evropës, përfshirë Republikën Çeke, Hollandën, Bulgarinë, Rumaninë, dëshmia vaksinimit është nevojshme për të hyrë në ambientet të brendshme sociale. Profesori i bioetikës Matthew Liao thot se detyrimi për vaksinim duhet i përjashtoj vetëm disa kategori, dhe se për to duhet të gjenden format të tjera si që është testimi për koronavirus. You can be exempt if you have some sort of religious. Ju mund të bëni përjashtim nëse keni shqetësime për fenë tuaj. Po ashtu, njerëzit me sistem të kompromentuar imunitar mund të refuzojnë vaksinimin. Prandaj, përjashtimet lejohen edhe kur ekziston detyrimi për vaksinim, por për shumicën e njerëzve mendoj se detyrimi është i duhur. Dhe ata që kanë shqetësime për privatësin kur autoritetet UA skanojnë të ashtu quajturin kod QR, i cili dëshmon vaksinimin, mund të jenë të qetë, thot Orsolja Rajh nga Organizata Liberties. These QR codes are checked offline. So kodet QR kontrollohen offline. Ato kode nuk ruhen askund, nuk ka ndonjë regjistër të tyre. Pra, në thelb, dëshmitë e vaksinimit nuk mund të përdoren për mbikëqyrje masive. Për të përmbushur zotimin e saj, qeveria Austrisë do të duhet të hartojë një kornizë ligjore për vaksinimin e detyrueshëm, e cila e respekton kushtetutën e vendit dhe e lejon përjashtime për ata që nuk mund të vaksinohen për arsye mjekësore. Në disa vende të botës
Detyrimet për vaksinim kundër disa sëmundjeve të tjera, siç është poliomieliti apo fruthi, ekzistojnë tashmë me vite. Shikues të ndëruar, kaq për këtë edicion të ekspozes, ju vazhdoni të na përcilni në faqen tonë në internet në adresën evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Faleminderit që ndoqët, bashkë takohemi javën e ardhshme. Mirëmbëçje.